Vajzat që do të kemi në këtë moment janë për një kaos të rëndësishme, për një motiv të përbashkët për një javë mode që është mbajtur në Itali. Do të lidhemi me Zvicrën, aty na pret Ina Gjoka, e cila është stiliste, ndërkohë në Itali na pret Margarita Kola, gjithashtu është stiliste, sepse më lejoni t'ju them që vetëm pak ditë më parë është mbajtur GX Fashion Week 2023, i organizuar me mjeshtri nga Gentiana Dervishi, presidente APS Show Team. Ne do të lidhemi tani për të mësuar diçka më shumë rreth vajzave dhe rreth punës së tyre. Mirëmëngjes, faleminderit që jeni me ne. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Urime për sfilatën e realizuar, sepse mua më vjen shumë mirë kur dëgjoj që vajza, zonja të cilat jetojnë jashtë Shqipërisë, bëjnë një punë për t'u lavdëruar dhe që ngren lart, po themi, imazhin e të gjitha zonjave punëtore, aq më tepër kur bëhet fjalë për punë artistike. Faleminderit shumë për mirëpritjen. Unë përpara se të flas për sfiladën ose për punën time, isha shumë dëshirë të falenderoja Gentianën, që për mua pas kaq vitesh u bë një angel dhe më futi në këtë rrugë që ishte ëndra ime. Ju falenderoj ju dhe përshëndetje dhe urime për emisionin. Unë kam një eksperiencë të madhe në fushën e modës, kam jetuar 30 vite në Itali, në Greqi, në Athinë, ku puna ime parë vazhdoj nga stilisti madh Mihali Aslani. Kam qenë shumë e vogël në moshë atëherë. U futa në atë fushë pa kuptuar se ajo ishte do bëhej më vonë një ëndër e madhe për mua. Ishte vërtet një hop që e ndoqa, kam punuar me shumë dashuri gjatë gjithë kohës, ishte knaqësi se të gjithë punën që bëra, e kam bërë me shumë dashuri. Dhe mbrapa, se duke pasur dhe të tre fëmijë në shtetë tuaj, si femrat shqiptare që jemi kaq aktive dhe kaq të zoja, unë e vazhdova atë rrugë me shumë dashuri pa e lënë kur mbrapa. Duke përfunduar mas punës time me shumë stilist të ndryshëm të Greqisë, dhe punët e mia duke shkuar dhe në shtetet e huaja duke u shitur, përfundova një takë për të Margarita, e kuptoj, dhe kjo është një sakrificë dhe rrugëtim shumë i mirë. Ishte hera e parë që ti bëheshe pjesë e organizimeve të tilla nga Gentiana në Itali në një javë mode, dhe cilat ishin tendencat që ti paraqite aty, sepse më pas duhet kaloj dhe tek Ina në Zvicër, ishpo në apret dhe në dëgjon me vëmendje. Ok, është hera e parë që marë pjesë në Itali, se unë jam shumë pak kohë në Itali, vetëm 2 vite. Ishte rastësi e bukur mes një shoqërie që takuam me Gentianën, dhe Gentiana është ajo që më dha iniciativën. Koleksioni im, nëse e shikoni, gjithë kanë 13 fustane, unë kam vetëm 9, se i bë brenda 10 ditëve. Ishte një nxitëm nga Gentiana dhe që përfundoi shumë mirë dhe rrobat e mia u pëlqyen. Ndërkohë, Ina, dua të ndalem pak tek ty me të njëjtën pyetje. Ishte era e parë bashkëpunimi me Gentianën, Zvicra, do me thënë nga Zvicra shkove në Itali për të prezentuar punët e tua, si lindi ky bashkëpunim? Me thënë të drejtën, është hera e parë që unë që kam bashkëpunuar me Gentianën. Unë me Gentianën ka vite që njemi, për rrjetet sociale, jemi kolege shumë të mira, dhe më ka ardhur ftesë nga Gentiana dhe në fakt unë kam gati 3 vite pausa që nuk kam marrë më pjesë në për evente mode. Para 3 vitesh kam qenë shumë aktive, kam bërë sfilata të ndryshme në Rom, Milano, Spanja, thuaj se në çdo vend të Italisë. Dhe kur ka ardhur nga Gentiana kam qenë shumë e lumtur dhe kam thënë pse jo, mos ta provojmë. Milano është bërthama e modës dhe duke parë dhe Gentianën se sa në mënyrë profesionale është ajo vajzë që dua ta falenderoj për ftesën që më ka bërë. Dua t'i them faleminderit që u jep hapësira stilistëve të rinj ose stilistëve emergjent për të prezantuar artin e tyre, koleksionet e tyre, veshjet e tyre dhe duke u dhënë hapësira që ndoshta në Shqipëri është e pakës kjo hapësirë për stilistët emergjent ose stilistët e reja në moshë.
Më pëlqejnë shumë punimet tuaja, ju lumë shinduar dhe keni bërë një punë të jashtëzakonshme shumë të bukur nga ato që shoh, por edhe fustani që është pasteje Ina është shumë interesant. Nga je inspiruar? Ku je frymëzuar? Në fakt, unë jam person që i dua shumë veshjet e kohës së shkuar, stilimet vintage. Unë më shumë pëlqej, domethënë stilin francez dhe pak a shumë bazohem dhe te Coco Chanel, kam pas thënë më përpara, stilisti im i preferuar është Coco Chanel. Me thënë të drejtën po ashtu dhe unë si Margherita jemi njohur në Milano dhe jam shumë e kënaqur që e kam njohur Margheritën, është vërtet një stiliste e zonja dhe është një vërtet një fotore dhe shpeshherë ndoshta mund të marr dhe frymëzim nga Margherita ose Margherita. Dhe më thënë të drejtën, veshja që kam këtu në sfond është një fustan xhakete që është e përgatitur me gazetë dhe pjesa lart është plasmas, ndoshta mund ta quaj në gjuhën shqipe se tash jemi bërë pak mix me gjuhën se vitëm më parë kam mushamaje po themi. Mushama plasmas i fajsnit. Tash më flasim gjermanisht, italisht, shqip. Je në rregull, të kuptoj, je shumë në rregull. Do të drejton, kjo ka qenë stilimi i fundit që unë kam prodhuar. Kam dashur të bëj diçka të veçantë, kam thënë, okej, kërkoj në Milano dhe atje do të jemi nën stilist dhe kam dashur të spikas ose të godas me diçka të vogël, interesante dhe të bukur. Dhe më thënë të drejton, nga komplimentet që kam marrë, vërtej ky stilim ka qenë vërtej i veçantë dhe jam shumë i kënaqur. Dhe këtë e kam që e por brënda ditës, pashtu dhe unë si Margherita kam punuar gati një muaj për të bërë koleksionin tim rreth 12 stilimesh, kam punuar fort, jam kujdesur në çdo detaj që të sjell diçka të bukur dhe pse jo dhe të prezantojmë dhe femra shqiptare për Europë, për të treguar që dhe ne dim të bëjmë modë, dhe ne jemi të zgjuara, dhe ne jemi inteligente, kemi një talent, të jo, mos ta bëjmë dhe ne dhe të shpalosim talentet tona dhe për të treguar të gjitha që dhe ne shqiptarët mundemi. Dhe keni bërë shumë mirë. Ndërkohë, Margherita, kam një pyetje. Në punimet që paraqiten në sfilatën e modës, ishin nënt fustane, më the. Elementi dallues i këtyre fustaneve të tu, cili është? Cili ishte? Atëherë, mua më pëlqejnë shumë fine rrobat. Jam në elegancë, po më pëlqejnë jashtë mase. Kur të veshin femrat rrobat e mia, të jenë njëkohësisht dhe më falni se në Shqipëri nuk e di si të dëgjohet, seksi. Atëherë, ti jeni të hishme, ti jeni të paraqitshme bukur. Ti jeni të kenë feminilitet. Bravo, të tregoj femra çdo an të saj. Është klasike, romantike, njëkohësisht është edhe fine. Në qoftë se ju e i patë pak a shumë materialet të mia janë gjëra mëndafshi, saten, dhe në çdo rrobë time është kritike se unë mbaj shumë gjeometri në rrobat e mia, është vetëm trekëndshi. Është diçka që unë kam mësuar me vitet, e kam mësuar duke punuar gjithmonë se mund të bësh një shkollë për të specializuar për diçka shumë shumë e bukur kur ti mes asaj pune mëson shumë gjëra dhe nga njerëzit që ke bashkëpunuar. Do me thënë nuk më përqenë të përzije shumë material, e shumë të tre materiale që të duket fineca e rrobave të mia. E shikoj dhe... Në ekran në... Po po, janë edhe, në të njëtën kohë janë edhe fotot në ekran, jeni dhe ju me alternime janë dhe punimet tua janë në ekran. Ina, kam një pyetje për ty. Ke shumë vite, ke vite që jeton, në Zvicër meresh me këtë punë, besoj gjëja e parë kur ti takon një individ njëri kur e shikon është veshja. Pa diskutim është prezantimi i parë, ju që jeni profesionistët fushës e shikoni dhe me një sy kritik. Si, nëse bëjmë një lloj krahasimi, vajzat në Shqipëri dhe zonjat në Shqipëri me vajzat në Zvicër, por jo vetëm dhe në Evropë, si vishen? A dim ne në Shqipëri të ndajmë veshjen sipas rastit apo ndonjëherë dhe i ngatrojmë këto rolet? Me thënë të drejtën, ne edhe dim, edhe zdim.
Por ka një ndryshim shumë të madh ndoshta nga Zvicra, Italia, unë tash kam jetuar 12 vite në Itali dhe tash më jam prej 2 vitesh në Zvicër. Femrat në Zvicër vishën shumë thjesht. Janë vishën komode, ndërsa në Shqipëri e egzagjerojmë ndoshta nga njëherë me veshje. Ndoshta nuk i përshtatemi dhe momentit dhe kohës së duhur për të veshur. Ka raste për shkak në Shqipëri që në mëngjes i shikon femra që janë shumë të trukuara, janë shumë të veshura në mënyrë skandaloze, me taka, me veshje shumë ekstravagante, por ka dhe nga ato femra që e ndjekin modën dhe vishën bukur dhe i përshtaten dhe kohës. Por kjo është një pakicë, shumica vishet pak keq. Ndoshta tek ne në Shqipëri çfarë kam vënë re që femra shqiptare duan më shumë të ekspozohen, duan më shumë të tregojnë veshjet e tyre firmato. Dhe harxhojnë shumë para për këto lloj veshjesh, për çanta Gucci, Armani, Dolce Gabbana, veshje nga firmat më të ndryshme, dhe nuk i dedikohen vetes së tyre që me këto para duke shpenzuar për këto veshje firmato, ti dedikohen ose të shkojnë në për rroba qepësi, sepse në Shqipëri ka shumë atelier mode, shumë rroba qepësi që mund ta themi në gjuhën shqipe, ndoshta atelier ka shumë që ndoshta se kuptojnë. Nuk shkojnë, domethënë tek stilistët, tek rroba qepës për të bërë veshje sipas masës tyre trupore dhe njëkohësisht, pse jo për të rritur dhe ekonominë tonë, pse jo dhe për t'u dhënë hapësira rroba qepësve, stilistëve të rinj që janë Shqipëri, për t'u dhënë hapësira që të jenë veshur nga duart e tyre dhe pse jo të ekspozojmë dhe veshjet tona shqiptare. Ina, mendon që do ta kishe të njëjtin sukses që ke ende në Shqipëri? Mendon se Shqipëria të krijon hapësira për të gjetur veten, për të shpalosur punët, për të futur në treg fuqishëm? Atëherë, ku një femër është e zonja, suksesin e bën kudo. Qofë Shqipëri, Zvicër, Itali. Mendoj që është pak e vështirë. Në Shqipëri është pak e vështirë sepse gjithçka rrotullohet rreth interesit, rreth lekut dhe rreth mikut. Dhe në Shqipëri, me thënë të drejtën, ka disa vështirësi, por besoj se me këmbëkulje, me durim dhe me punë besoj se individi mund të arrijë aty ku don. E ke menduar ndonjëherë kthimin në Shqipëri? Do kaloj me të njëjtën pyetje edhe tek Rita, te Margarita për pak. Me thënë të drejtën, ne emigrantët që jemi jashtë Shqipërisë, e duam vendin tonë, na merr malli për rrugicat dhe për atë baltën që mund ta shkelim me këmbët tona. Dua ta bëj pak më qesharake. Do më pëlqen të kthehesha në Shqipëri, por duke qenë se jam nën, dhe shoh që në Shqipëri nuk ka një të ardhme për fëmijët tanë. Është e vërtet që ndoshta shqiptarët ku ta dëgjojnë këtë intervistën do thonë, e po tani ti ke jashtë Shqipërisë se aty është më mirë, pse thua kështu, ne po jetojmë këtu, jemi mirë, çdo gjë është mirë këtu, është e vërtet. Këtë mendim mund ta kenë, por për syrin tonë që ne jemi jashtë dhe shojmë se çfarë jetese ka këtu, çfarë sigurie të lartë për fëmijën, për shkollat, për edukimin që ka këtu jashtë Shqipërisë, ne themi që më mirë jemi këtu dhe këtë do ta kisha me një pyetje shumë të madhe, a do doja të kthehesha apo jo? Në çfarë vendi je në Zvicërinë? Ku ndodhesh konkretisht? Unë jam në Lucern, unë jam në një nga qytetet të Zvicrës. E di, është qytet shumë i bukur, është vërtet i bukur. Ndërkohë, Margarita, a e ke menduar ndonjëherë kthimin në Shqipëri? Dhe nëse po, në një të ardhme për shembull, do të bëje, mendon që do të bëje të njëjtin sukses dhe në Shqipëri sikurse ai që ke bërë në Greqi edhe në Itali? Atëherë unë do ta vazhdoj me një frazë të zonjës Duma që ndjek shumë dhe është një ndër femrat për mua më të forta në Shqipëri. Kur thot femra shqiptare, jeton për të tjere dhe shtypet nga të gjithë. Do thoja, në qëse e them mirë, pali, në qëse bëjmë dhe i da. Do thoja këtë gjatë, se gjdo femër shqiptare
çdo vajz shqiptare, se unë jam pak moshë dhe kam kaq vite në këtë eksperiencë, ti kushtoj vëmendje vetes, po deshti vetem ka dashur të gjithë çfarë ka për re. Ka dashur fëmijët, familjen dhe jetën. Duke ju kushtuar shumë familjes, femra shqiptare ka lënë shumë pas dore vetë. Unë këtë e kam parë flasë konkretisht tek vetja ime, duke pritur një të ardhme që ja të mëritën fëmijët, ja të jap shkollë, ja të jap këtë, nuk e lash kur ëndrën time, por e lash në një qoshe. Tani që erë momenti, brava. Për të kthyer në Shqipëri nuk do thoja me bindje se do u ktheja, por do thoja kam shumë dëshirë të bëj diçka time në Shqipëri, se është vendi ku rrita, u rinda, dhe kam shumë mallëngji që jam kaq larg, kaq vite nga Shqipëri. Do ju thoja që gjithë këtë sukses që bëra dhe eksperiencë që kalova, unë arrita të atë dyqanin tim me forcat e mia në Athinë, që shkoj jashtëzakonisht mirë dhe tani jam në Itali dhe kam mundësi dhe punoj. Nuk jemi femra, edhe se jemi stiliste, nuk jemi nga ato femrat shqiptare që i gjejmë gati, punojmë 2-3 punë për të arritur ëndrat tona. Dhe unë po arrit sot, po hap dyqanin tim në Itali. Sa mirë për gëzime. Faleminderit. Kjo është diçka që ndoshta në Shqipërisë do e bëja kur, se janë gjykimet, paragjykimet, njerëzit që ke për qartë, se ti të ecësh para burri mbrapa ose njëra te tjetra ndej. Kështu që do kisha shumë të shihë femra, kara është e zoja, të dëgjohet gjithkund dhe i kam shumë bindje si vajzat shqiptare po të japin pak vëmendje gjërave konkrete që duan, gjërat pikërisht atë që duan në zemër, do arrin shumë lartë. Ka diçka Ina për çtuar këtu besoj? Besoj se po. Po e dashur. Margarita, ka që triumfet tona festohen gjithmonë vetëm, mos e harro këtë gjë. Juve keni një fat tjetër të madh shumë të mirë, sepse juve ju triumfojnë dhe ju Duart Rokasi në momentin që prezantoni punimet në publike dhe merrni atë ndjesinë e drejtë për drejtë të ngrohtë të adhuruesve të punëve tuaja. Është e vërtetë, është e vërtetë. Unë këtë do të thoja diçka, se unë kam publikuar edhe një libër dhe njerëz që ndoshta shpeshherë kur bëjmë diçka në jetën tonë, e bëjmë dhe për t'ju treguar publikut, për të dhënë atë anën tonë pozitive, çka ne mund të bëjmë, për të dhënë mesazhet tona përcjellëse. Por më ka ndodhur në disa raste që ndoshta jam djerë dhe vetëm, dhe për këtë e kam shkruar dhe në libër, që triumfet festohen vetëm, sepse ka rreth e qark shumë zili, shumë xhelozi, njerëz të ligë që ndoshta nuk duan atë suksesin tënd. Por, unë, duke parë nga vetja, unë e kam Margaritën kolege, dhe ne me njëra tjetër nuk ndjejmë atë rivalitetin, por thjesht ndjejmë atë dashurin tonë dhe njëra tjetërës. Ne jemi takuar për herë të parë në Milano, Margarita ndoshta nga rrjetet sociale më ka njohur më përpara, por unë Margaritën e kam takuar në Milano dhe misia jonë tashmë vazhdon dhe në të ardhmen më falni për emocionet. Të kuptoj, edhe gjuhët që ngatrohen jemi kuptuar. Që në të ardhmen unë dhe Margarita do të kemi bashk punim. Cila është ngjyra e kësaj pranvere dhe vere, zonja të dashura? Tashmë të vazhdojmë nga Ina apo nga Margarita? Kush, më fali dhe njërë Margarita? Për mua gjithmonë, nuk ka stin, asë është gjithmonë e preferuar për derën roza e bardha, më fuz dhe dverën pak. Po për dimri një jam bardhe zima për po për inën. Atëherë për mua, unë jam person që nuk i ndjek shumë gjyrat e modës, unë gjithmonë ndjek ato ngjyra, po flasë për vetën, çka mua më përshtatet bukur. Por besoj se ngjyrat e pranverës janë lulet, ndoshta mund tjetë ajo copa e fantazis e qëndisur me lule, me punime nga më të ndryshme, me fruta, por ngjyrat e pranverës besoj se janë ngjyrat e luleve. Ngjyrat e luleve, ndoshta
Tashmë këtu në Zvicër nëpër butikat ngjyrat që po preferohen më shumë janë roze hapur, janë ngjyrat pastel, jeshilet, portokallia, e bardha, e zeza që është një ngjyrë që kur s'do dali jashtë. Moda. Por unë gjithmonë e kam thënë dhe ndoshta edhe këshilla që u jap të gjithë shikuesve që po na ndjekin, modën jemi ne që e krijojmë. Njeriu duhet të vishet ashtu sikur e ka stilin e vet, sikur ndihet mirë dhe komod, sepse unë për shembull unë e kam një stil shumë klasik dhe nuk mundem dot të vishem sportive sepse nuk është tipi im dhe nuk është stili im. Dhe gjithmonë ndjek veshjet që mua më bën të ndihem komod. Unë ju falenderoj shumë, po, dhe një mesazh të fundit, besoj e keni për vajzat shqiptare. Qoftina, qoft Margarita. Por unë kam një mesazh. Do t'ju thoja të gjithë femrave shqiptare, të gjithë vajzave që na ndjekin, pse jo, jemi këtu dhe për dhënë një mesazh për cilës. Patjetër. Ai re në rrjetet sociale, sepse rrjetet sociale janë televizioni i shqiptarëve. Jemi ne individët që i bëjmë rrjetet sociale, kena televizionin ton personal, rrjetet janë Facebooku, Instagrami, TikToku dhe shumë aplikacione tjera. Doja t'ju thoja të gjithë femrave shqiptare që nuk është nevoja që për të bërë një person i famshëm dhe i njohur ose për të arritur aty ku ne duam, nuk është nevoja që ne të ekspozojmë dhe të shesim trupin ton për të arritur aty ku ne duam. Por, jam gjithmonë me idenë që femra shqiptare, sidomos femrat e forta, nëse duan diçka në jetë të arrin, duan të arrin gjithmonë me forcat e tyre dhe me punën e tyre. Dhe jo të jetë nevoja që të bëhen ekspozime të tilla, sepse unë jam shumë aktive në rrjetet sociale dhe ka shumë femra që e kanë prishur imazhin e femrës shqiptare duke qenë lumi i pisët, i fjalorit, i vulgaritetit dhe i veshjeve shumë ekstravagante dhe shumë të egzagjeruara. Dhe kjo gjë mua s'm ka pëlqyer dhe faleminderit që ndoshta na jepni dhe hapësirat për dhënë mesazhin ton që pse jo dhe publiku ta dëgjojnë dhe këto femra ndoshta t'i thirrin pak mendjes dhe të jenë pak më të kujdesura në imazhet e tyre. Sepse nuk është gjithçka. Po. Pama. Margarita, besoj dhe ti e ke një mesazh. Dhe unë e kam një mesazh, më para se të flasim për shtesinë në komplet dhe jashtë mase për këto që të tha, një femër nuk ka nevoj as të tregoj dhe as të shfaqet në mënyrë brutale për të fituar diçka. Çdo gjë fitohet me besim në vetvete, mos t'i mbyllin në një sirtar dhe mos t'hapin kur acetarin andrat e tyre, po të vi momenti t'i hapin dhe t'i bëjnë realitet se munden, të besojnë në vetvete, të duan njerëzit për qanë në fund të bëjnë atë që ato duan, atë që ato dashurojnë. Familja është gjë e madhe, po ëndra është kulmi i arritjes. Ky ishte mesazhi im për gjithë gratë shqiptare. Unë ju falenderoj shumë, Margarita faleminderit, Ina faleminderit, ju uroj suksese në këtë që sapo mbyllët edhe me zi presë që pse jo të realizoni një sfilat të bukur dhe të mirë edhe në Shqipëri. Suksese në punën tuaj dhe faleminderit. Faleminderit. Faleminderit shumë.